Kuvendi Komunal ditë më parë ka dhënë dritën e xhelbër rishikimit të buxhetit të komunës. Siç dorë të drejtorisë së financave kanë thënë se rishikimi ka prekur projektet kapitale, të vlera e rishikuar është mbi 280.000 euro. Drejtoresha e financave së Bahata Iri Sadiku ka thënë se nuk ka ulje të buxhetit, por çka lëvizjen në propozicione, madje ka shtuar se rritje ka pasur në projektin pjesëmarrje në zhvillimin e bizneseve të drejtorisë së zhvillimit ekonomik. Po rishikimi i buxhetit do të thotë ka ardhur si rezultati instruksioneve nga Ministria e Financave. Dhe është edhe obligim ligjor që të bëhet rishikimi për shkak se dihet kjo ku do të thotë nga janore deri më tani do të zgjatja pandemisë na ka prekur të gjithëve, sidomos në fushën e financave. Megjithatë ne si komunë jemi munduar që të bëjmë rishikimin e buxhetit në ato projekte ku kemi pasur mundësi të bëjmë lëvizjet. Vlera totale e rishikimit të buxhetit ka shumën prej 281.000 euro, kryesisht janë projekte në kategorinë e kapitaleve. Vlen të theksohet që nuk ka ulje të buxhetit në total të vlerës së buxhetit për vitin 2020. Megjithatë ne kemi bërë disa lëvizje brenda projekteve kapitale dhe brenda programeve të cilat janë të parapara në buxhetin e vitit 2020. Dhe thëtë kemi bërë zvoglimin apo shtyjerjen e projekteve të reja, të cilat nuk janë iniciuar ende në përmes procedurave të prokurimit, dhe thëtë nuk janë publikuar ende si thirje për ofertim. Dhe ato projekte i kemi zvogluar apo i kemi hequr për këtë vit në mënyrë që i kemi shtyjer për vitet e në vijen me kabin e vitit 2021-2023. Pra, ajo që ka ne kemi mundër mësë shumëti në këtë kohë të bëjmë, ka qenë në rritja, që do tëtë projekti cili është rritër mësë shumëti, ka qenë pjesëmarrja në ngritjen e zhvillimit të bizneseve në drejtorinë e zhvillimit ekonomik, që do tëtë është si projekt, është projekt i ri me që ne kemi inkorporuar në buxhetin e vitit 2019 dhe në buxhetin e vitit 2020, dhe i cili projekt do të vazhdoj edhe në vitet në vijem, që ka të bëj konkretisht me përkrojen me mjetet të punës për bizneset ferizajose. Dhe ne e kemi pasur mundësine vetme që të bëjmë rritje në këti projekti duke hequr apo duke zvogluar dy projekte të tjera në po të njëjtën drejtori, me që me rishikim të buxhetit nuk në lejuet që të bëjmë levizjet nga njëra dhe drejtorin e drejtorin tjetër, që të heqim projektet për vetëm brenda programeve. Për me tepër ka vënë duke se pandemia ka pasur ndikimin në kategorinë e shpenzimeve për dhe në grumbullimin e taksave komunale. Tek këto të fundit, sipas drejtoresës, tashmë ka trende pozitive. Po, realisht, ne përmes kuvendit i kemi ndarë 200.000 euro mite për çështjet e emergjencave, do thotë për furnizime të shërbimeve shëndetësore dhe për dezinfektim deratizim. Megjithatë, janë ndarë edhe pjesa për pako ushqimore për familjet në nevojë, të cilët nuk kanë pasur do të mundësi gjatë kësaj kohe që të kenë të paktën financat familjare për familjet e tyre. Dhe ne përmes kuvendit i kemi ndarë 200.000 euro mite buxhetore, dhe të cilat deri më tani janë shpenzuar në vlerë prej 175.000 euro janë shpenzuar total deri më tani nga ajo kategori. Me që e kemi pasur të krijuar edhe kodin e veçantë përmes shpenzimeve, sepse nga qeveria na është udhëzuar që në të ardhmen do të mund të kompenzohen këto mite, dhe kemi pasur edhe kodin e veçantë për të krijuar këto shpenzime me ndarjen e këtyre miteve. Do të për ato kategoritë të caktuara. Po tash më vetë se ka filluar pothuajse të normalizohen. Të normalizohet gjendja, edhe pse kemi vazhdimisht raste të reja, megjithatë po duhet të kemi kujdes të shtuar në kontakte me njëri tjetrin. Megjithatë edhe lëvizja dhe kërkisa për shërbime do të thotë janë rritur vazhdimisht në komunën tonë. Dhe këta muaj do të thotë nga muaji qershor vetë ka filluar të vërihet një rritje më e madhe e të hyrave të komunës, me gjitha të ju e kënaqme, por më e madhe se sa 3 mujurin e kaluar. Rishikimi i buxhetit të Kosovës pritet të inkorporojë edhe rishikimet të buxheteve komunale. Kjo po mendohet se do ta eliminojë edhe një grop buxhetore që është krijuar nga pagesa të shtesë. Rishikimin në nivel qendror nënkupton rishikimin këtë komplet të Republikës së Kosovës, ku në kuadër të tij inkorporohen edhe rishikimet e buxheteve të komunave, e buxhetit të komunave, të ministrive dhe do të thotë përmes kompletimit të këtyre kërkisave të cilat i kanë organizatat buxhetore, do të thotë varësisht ato lokale apo ato qendrore, rishikimi i buxhetit duhet të kalojë përmes parlamentit dhe të dekretohet nga presidenti për të pasur efektin ligjor, do të thotë që të jetë aktiv. Atë vakumin që është krijuar për shkak të pagesave shtesë që i kanë bërë muajt e kaluar, ne na ushton që do të kemi mundësi nëse
të shohim dashi në të ardhmen nëse do të na vinë udhëzimet. Megjithatë, ne kemi kërkuar që të kemi edhe një rishikim në fund të vitit. Dhe nga ministria na është premtuar që nëse do të ketë rishikim në fund të vitit, do të na kompenzojnë edhe atë pjesë të atyre miteve, të cilat momentalisht janë në mungesë. Komuna e Ferizajt shumë shpejt pritet të nisë konsultimet me qytetarët për projeksionet buxhetore të vitit të ardhshëm. Takimet e këtij niveli nxjerrin në pah nevojën e qytetarëve që kanë për projekte të caktuara.